Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video ku jemi duke luajtur FIFA Mobile, çuna. Si që shikoni, kemi 12.625 diamante edhe do të shkojmë të luajmë FIFA, të hapim pako dhe po ju them, qofë se doni që ta vazhdoj FIFA-n, qojni, bro, 70 like ose 60, nuk po ju kërkoj më shumë, edhe shkruaj në për komente, po vazhdoj FIFA-n, vazhdoj, edhe unë do ta vazhdoj FIFA-n, ashtu si që jam duke vazhduar Robloxin që po e luaj shumë. Edhe shkojmë të hapim pakon tek story, ka dalur java e re, të shikojmë se çfarë lojtarësh të ri kanë dalë. Nuk e di a tap këtë me 3000 apo këtë me 7500. Po, shkojmë kë kjo 3000 sepse nuk duhet të harxhoj shumë, me në rënë Rauli do t'ishte flak, Casillas si flak, gjithë këto të mirë janë të kishin rënë. Ronaldo Brazil të kishte radi, ishte akoma më mirë. Hajde të shkojmë të hapim. Are you serious right now, bro? Çfarë është ky? What, qa është ky mër, bro? Kam edhe diamante për pakon 7500. Nuk e di a ta hap apo mos ta hap, po hajde vetëm për ju. Bëjni një like, bëjni një subscribe që edhe ta vazhdoj FIFA-n edhe të më suportoni që ta vazhdoj më shumë edhe të bëj sa më shumë video. Hajde po e hapim. 7500 diamante. Please, bje një gjë mirë, please. Hajde. Dhe është brazilian, spanjoll, mesfushor. Pse duhet që të bin viktima të shok? Ky është viktimë, mër burr. Për ato që nuk e din se çfarë ekipi kam, ky është ekipi im. Si të shikoni, ky është ekipi im edhe e kam 115 overall si ekip. Që është nice, nuk është keq. Dhe, ja. Të shkojmë të hapim ndonjë pako këtu tek Exchange. Mbyteni me like, mbyteni me subscribe, çuna. Na duhet vetëm një lojtar 106 overall. Që kemi për të shku ta blejmë 106 tek marketi. Kam rrugë është marketi. Është këtu. Okej, të shkojmë ta blejmë një lojtar 106 tek marketi. 106 overall. Edhe këtu 106. Okej, hajde. Të ketë ndonjë 7000 të paktën, sepse jemi keq fare. Nuk ka? Okej, bro, i bëm lekët për të blerë lojtarin. Kështu që po shkojmë me këtë, nuk ka shitje. Ky nuk ka shitje. Ky as ky nuk ka. Ky këtë se kisha marrë se është mut. As këtë. As këtë. Bro, të ketë një shitje se na e shpifët, nuk ka asnjë lojtar shitje, nxia jetën. Po jo këto se s'po du me marrë këto në shok. Nuk ka shitje asnjë lojtar, what the. Jo se s'është normale të ketë ky serbi s'di do me thënë. 106 mos me pas shitje. Kjo është çudi, bro, çudi. Kështu që nuk po gjejmë dhe na plasim. 112. Ata hiq nga ekipi ti nxjetën. Hajde, bro, bëjeni like. Bëjeni një like sepse po bëjmë gjën më të pamundur në botë. Po fusim Casemiron. Ose të fusim ndonjë tjetër. Hajde Casemiro, s'na intereson fare. Exchange. Këtu 111 plus dhe shkojmë. Të lutem, bie 114 overall. Please, hajde. Teknika dhe bo, pro, mos bie lojtar i mirë CDM, maja men. Argentin. CM. What the flip, bra. Çfarë malli ka rastisur kësaj radhe, o burr? Hajde, mos të bi këtu 112, doja Tira të jetës. What the fuck, bro? Okej. Miq, mos u bëni eksist. Duroni sepse fati nuk ka mbaruar akoma. Tani shikoni ekipin tim në head to head. Shkojmë të luajmë një lojë head to head që jemi ready, bruda, ready. Më ready se kur jemi. Dhe të shkojmë të bëjmë lojën head to head që duhet ta fitojmë me pa tjetër sepse kemi ekipin më të mirë të të gjitha kohërave. Kemi ekipin më të mirë të të gjitha kohërave. Kohërave, miq. Mos u bëni eksist. Miq. That's edit. Mos. Os. U. Bëni. That's aura. That's aura. Okay. Editor, spektator, editor, jemi editor më i mirë dhe gjitha kohërave edhe pse nuk di me editu, pa hajdu. Unë di të editoj, po s'du. Kuptoni? Se da, të dem unë me bë edita, ja kaloj gjithëve. Unë bëj edita me telefon, koja nënën. Okej, super pas. Jo, nuk ishte super pas, miq, më super eksist. Nuk ishte super pas, por si ka ideja çuna. Si gjithmonë rëndësi ka ideja. Hajde, hajde, Olise, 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 ky djalë. Walker është si mur i mbrojtës ky djalë. Olise, Olise, shkon me një vrap ai aty. Do shikoni që do t'i bëjmë lojtarëve të këtyre. Do t'i marrim trup, nga që kam një super fuqi, më duket se Olisea nuk është aq i fortë në trup. Bue tash që është boti o shoku shpret. Hajde shi që di bëj ky bërë këtit. A shef. Tillman, Tillman ky djalë pason tek Olise, Olise ikën me vrap ky djalë. Ikën ky djalë. Bën një super stil. Olise, e ka topin ky djalë. E ka topin ky djalë. E ka topin. Dhe Crossi, Tillman. Van Dijk e largon nga mbrojtja e tij topin. Marr Cucurella. Cucurella gjithmonë ai. Cambiaso, një nga parashutistët më të mirë të sezonit 2021 Europianit të 2025-ës. Cambiaso, goditja e parashutit e tij që përfundon jashtë, ishte jashtë. Nuk ka mundësi që Cambiaso ta çoj topin jashtë vijave anësore. Ta dini këtë gjë, miq. Mos u bëni eksist. Hajde, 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 Tillman, Tillman. Po. What the heck? That's thriller, bro. Okay. Ka në shikim Rivaldo nej. Çon, Rivaldo vrapon, vrapon ai djalë, vrapon ai djalë. Ai djalë, ai djalë, ai djalë. Aty, ai djalë, ai djalë ka topin. Aty, çuna, aty, çuna. Aty, aty, aty. Aty e kishte ai djalë topin. Okej, ishte një super gol. Ishte një super gol aty. Olise, Olise, çfarë goli. Nxia jetën çuna. Nxia jetën çuna. Hajde, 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 Crouch. Hajde, Crouch. Sepse ti je një mik, mos u racist. Okej, Crouch. Power shot. Dhe jashtë vijave anësore. Jashtë vijave anësore, bro. Miq, mos po racist. Okej, rëndësi ka ideja, rëndësi ka ideja, Petrovic. Pason Petrovic tek mbaron pjesa e parë, çuna, mbaron pjesa e parë. Kështu që GG, GG rëndësi ka ideja. Kështu që GG. Ok. Tani të shkojmë t'ja marrim topin këtij bossit, crouch, rrëmben topin. Olise, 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 Olise. Kalon në mes të lojtarëve ky djalë, dhe çon pasimin për tek Tillman. Shumë i shkallët ky djalë, po e ka trurin me jam. Kjo është shaka. Ky që bën ke porta ti o Tillman. Nuk kemi harru me lujt FIFA, po jo. Zanat i vjetër, s'bëjmë gabime. Ok, hajde Olise, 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 Olise. Tek Beckenbauer, Olise, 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 kalon, kalon prap, sërisht. Beckenbauer, Olise. Si e priti, gjia jetën çuna. Shi, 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 qa goli nga kornia do fusi. Nuk ishte si standardet e parashikuar, por në cika që miq, mos u bëni. Eksist. Hajde, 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 merr Kukurela. What the... What? Power shoti. Y, çfar goditje. Power shot nga Mark Kukurela. That's insane, brother. That's insane. That's freaking insane. Uy, ishte shumë larg ai top. Ishte shumë larg. Pum, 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 pum. Okej. Kjo do të thotë që miq, mos u bën eksist. Zëri mirë duket nga mikrofoni është kualitet. It's kualitet. E plus duhet kesh qef kur flet ke ky mikrofon sepse është insane. Hajde, ejta jo të Tillman. Cambiaso, tek Rivaldo, Rivaldo. Ikën, ikën Rivaldo, ikën Rivaldo me gjithë shpejtësinë e tij. Ka ky djalë aty, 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 aty edhe ju. Tillman. Power shot! Ka i djalë, ka dal jashtë vijave anësore. Jashtë vijave anësore, pse duhet që të dilte jashtë vijave anësore? No, that's insane. Ok, miq, mos u nervozoni. Hajde, hajde, Cambiaso, Cambiaso, pason tek Olise, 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 ikën, ikën ky djalë, ikën ky djalë, e pason tek Tillman, Tillman e pason tek Olise, Olise tek Crouch, Crouch, Cross dhe nuk ishte sakt, por nuk ka lidhje. Walker. Dhe mbaroi loja. Këtu po ju them, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like edhe subscribe edhe shihemi videon e radhës miq. Bye bye. Bye.